Me zotin Gzim Tushe jam në këtë momente. Përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që jeni me ne sot. Jo pa qëllim ne zgjodhëm që ta sjellim në vëmendje rastin e 15 vjeçares për dhënë ndoshta edhe një mesazh ose për dhënë edhe një dritë shprese për ata që realisht mund të ndodhen në situata të tilla. Dhe në fakt Tushe kishte disa eksponent. Një vajzë 15 vjeçare që hitet nga kati i 4, shkolla e kishte evidentuar si rast, po ishte psikologe me leje lindje dhe së shtrajtuar. Prindrit punonin me vështirësi dhe gjendja sociale nuk ishte edhe ekonomike forte e mirë. Babai që thot bullizohesh, për çfarë flet ky rast? Shiko, unë mendoj që rasti që ka ndodhur me vajzën 15 vjeçare në Sarand i ka afërsisht të përqendruar të përmbledhura të gjithë të faktorë dhe gjithë të shkaqe ju përmendët pak më përpara, që kanë të bëjnë nga raportet kujdesi prindëror, shkolla, mësuesi, mungesa e psikologut, mungesa e komunikimit midis shokëve dhe shoqeve të klasës, dhe kjo ka bërë që të ndodhi një ngjarje e tillë e cila natyrisht është e radhës, ka ndodhur edhe më përpara dhe nuk jemi të imunizuar se nuk do të ndodhë përsëri nëse nuk do të ndryshojmë strategjinë, taktikën, mënyrat se si do të komunikojmë me adoleshentët. Bullizimi është bërë një fenomen social shumë i përhapur në shoqëri shqiptare. Në fakt, këto kohët e fundit ka marrë përmasat e një helmi toksik që ka përfshirë natyrisht adoleshentët dhe fëmijët në radhë të parë, dhe aty ky helm toksik po shfaqet i koncentruar dhe shumë i përhapur, por kam përshtypjen që bullizimi po shfaqet edhe në jetën sociale, në marrëdhëniet midis njerëzve, në marrëdhëniet midis njeriu dhe medias, në shkollë, në vendet e punës, pa diskutim. Pra është një limfë që po gëlon në shoqëri. Po gjithsesi efektet dhe kundërefektet tek adoleshentët janë jashtëzakonisht të mëdha dhe janë jashtëzakonisht të ndjeshme dhe me pasoja tragjike. Dhe në të gjithë historinë e bullizimit, në këto 30 vjet, po veçanërisht në këtë dekadën e fundit, viktimat kryesore kanë qenë gjithmonë të rinj dhe adoleshentët, dhe kjo ka arsyet e veta që duhet të kuptojmë. Pse adoleshentët janë më të prirur për të bullizuar njëri tjetrin dhe pse janë të prirur dhe për të bërë aktin më të rëndë që ati marrin jetën vetes, duke mos e përballuar helmin toksik, të helm të bullizimit. Kjo është e lidhur natyrisht me moshën. Unë e kam theksuar dhe se thoj vazhdimisht. Ne duhet i kuptojmë adoleshentët e sotshëm. Rriten në një klim tjetër, kanë të tjera disponime, janë më të zhvilluar, janë në një frymë gare me njëri tjetrin. Është kjo shoqëria e dukjes, e pamjes jashtme, e rivaliteteve për shkak të gjendjes ekonomike, siç rasti i Sarandës, që i lidhej një nga faktorët, me sa kuptova nga inserti i gazetares tuaj, ishte që familja ishte në gjendje të vështirë ekonomike. Ka ngacmime që vinë për si rezultati i pamjes si paraqitjes jashtme ose i defekteve të lindura. Ka që lidhen me temperamentin. Një adoleshent që mund të jetë introvers, mund të jetë i drojtur në krahasim me një që është ekstrovert, që i shfaqet, që është i guximshëm, i vrullshëm. Unë mendoj që duhen llogaritur të gjitha këto faktorë kur flasim për bullizimin dhe rreziqet që kanë adoleshentët. Adoleshentët kanë dy rreziqe, dhe këto duhen vlerësuar nga psikologët e shkollave, nga prindrit dhe nga mësuesit. Rreziku i parë është rreziku i brendshëm i tyre. Ajo që ju vjen nga një zhvillim i veçantë, fizik, psikologjik, seksual i adoleshentëve. Është mosha kur ata fillojnë të bëhen të rritur dhe kanë qejf që ti përplasin brirët, në thonjza metaforikisht, me njëri tjetrin, të tregojnë pushtet, të tregojnë aftësi, të tregojnë që janë të bukur, që janë të pasur, absolutisht. Ky faktor i brendshëm është shumë i rëndësishëm. Ndërkaq që unë mendoj faktori i jashtëm që po ndikon, dhe unë duhet ngul këmbë tek fakti që rrethanat që kemi po ndikojnë jashtëzakonisht shumë në shfaqjen e një bullizimi të intensifikuar. Cilat janë rrethanat e jashtme? Së pari është puna e dobët e familjes. Dhe unë mendoj që absolutisht, unë e dëgjova babain e vajzës, i kuptova dhe rrethanat familjare të një familje që ka probleme të brendshme, të saj edhe do e mos, ajo që duhet kuptojnë prindin të shepikrisht, destabilizimi i familjes dhe krijimi i problemeve brenda familjes, sjell pastaj mungesë ekuilibri në zhvillimin e fëmijës, në atë që ai të kuptojë veten, të stabilizojë veten, të jetë të jetë i aftë të administroj veten në raport me të tjerët, sepse në të jetë sotshme nuk ka si të thuash qetësi, nuk ka paqe. Për ne duhet të mësojmë të rinjt tanë, jo me lugën e argjend në gojë, po të aftën që të përballojnë këto sfida që janë. E dyta është shkolla, në rrethanat e jashtme e shkolla. Shikoni, nuk mund të justifikohet
mungesa e psikologut në shkollë, iku psikologja me leje lindje dhe nuk pas ka një psikolog tjetër. Kjo është banale, pastaj është banale. Dhe e treta mësusi i klasës, mësusi kujdestar, mësusi i lëndës. Pa mirë më qarë, ky mësusi nuk e ka në gjendje atë aparatin social psikologjik të tij që të bëjë një diagnostikim. Zëtushi, edhe roboti do e kishte një komandë aty të llogaritur për gjendjen, jo më me mishe me gjak human. Absolutisht. Po mua më duket që ka një lloj indiferente dhe një lloj cinizmi tek disa mësues të cilët janë kthyer në mësimdhënës të thjeshtë dhe kanë humbur empatinë, kanë humbur atë kordonin biologjik të lidhjes me nxënësit, me fëmijët tanë, të cilët kanë nevoja të ngutshme. Nëse do të ishte kapur në momentin e caktuar gjendje alarmante, jo vetëm i këtij rasti, por edhe i shumë rasteve të tjera, unë mendoj që fenomenet e bullizimit ne mund t'i shmangim dhe mund t'i zbutim. Dhe gjithashtu mendoj që një ndikim jashtëzakonisht të madh kanë edhe këto mediat sociale. Unë gjykoj që ne tani sapo bëja muhabet me një njeri këtu që po diskutohet për këto efekte që do të ketë teknologjia mbi njerëzit e sotshëm dhe që janë jashtëzakonisht këto ditë jemi në një lloj goditje të fuqishme marramendse se cilat do të jenë raportet e njeriut me teknologjinë, me inteligjencën artificiale, dhe ata që do ta ndjejnë më shpejt këtë destabilizim ose këtë mos kuptim të saktë të rolit pozitiv dhe negativ të inteligjencës artificiale për shkak të moshës janë adoleshentët. Kështu që unë mendoj që kujdesi për ta duhet shtuar në mënyrë maksimale. Dhe këtë do ta bëjnë natyrisht figura të tilla të rëndësishme, omnipotente, që kanë artin e të komunikuarit, të stabilizuarit. Prindrit në familje, mësuesit në shkollë janë dy aktorë kryesor. Familja dhe shkolla janë fabrika, janë industria ku duhet formojmë njerëz të rinj dhe adoleshentë që të kenë së pari një vetë vlerësim të mirë për veten, sepse keni parasysh që ata që bëjnë këto veprime kanë një vetë vlerësim të ulët. Ju vjen nga brenda, nga rrethanat e brendshme, apo ju vjen nga presioni jashtëm, kjo ka pak rëndësi. Por ajo që kemi ne në dorë, që kanë prindrit në familje, mësuesët të shkollë, media natyrisht ka vendin e saj, është që ne që tek fëmijët të rrisim atë ndjenjen e vetvlerësimit për atë që ata janë dhe jo për atë që ata duhet të ishin. Kjo ndjenja e rivalitetit, kjo çështja e krahasimit tek adoleshentët po kthehet në një limf vrastare që ndikon negativisht në marrëdhëniet e tyre dhe që bashkuar kjo pastaj me mendje lehtësinë që është tipike për këtë moshë, lejohet ta theksoj. Nëse mendje lehtësia është tipike, adoleshentët marrin vendime të aty për atyshme, të menjëhershme, radikale. Më ndihmo zoti Tushe, mua, po edhe për bisedën, po edhe gjithë ata që po na ndjekin. Se unë nuk besoj se një 15 vjeçar arrin në vetvrasje se u bullizua muajin e fundit. Rastet kanë treguar që kjo lloj ndjesie, mund të më korrigjosh, kultivohet që kur ne i kemi fëmijët në parashkollor, klasa e parë, klasa e dytë, vazhdon ndryshimet në personalitet, vetbesimi që vjen dhe bie, një pakujdesie jona si familja apo dhe mësuesi që mbyll vitin, zero empati, kudo që tjetë, qoftë në shtet, qoftë edhe në privat ku ne paguajmë shifra të cilat janë marramendse. Dhe thuhet, nuk e di tani, se prandaj jemi së bashku, që pastaj në adoleshencë janë këto aktet finale që vërtet janë shumë të rrezikshme. Është e vërtet që ka një rrugëtim dhe këto vendime nuk merren sot për nesër. Pra ne kemi kohë si prindë që të shikojmë se çfarë ndodh me zhvillimin kronologjik të fëmijës ton. Akti vetvrasjes në përgjithësi është një vendim jo gjithmonë i parashikueshëm. Ka raste ku njeriu, sidomos adoleshentët, në një moment të një krize momentale, si rezultat një presionit, apo jo, të një fotoje, të një skene në adulter, të një skene intime të transmetuar, të shfaqur. Gjendja në një situatë të jashtëzakonshme, të frikshme. Jashtëzakonshme. Po pra fakti që vetvrasja është e paparashikueshme, jo vetëm tek adoleshentët, por edhe tek të rriturit, do të thotë kërkon që ne të bëjmë një diagnostikim paraprak të shkaqeve që mund ta çojnë një njeri në marrjen e një vendimi të tillë të marrë, të pavlerësu antihuman kundër njerëzor. Dhe kjo është ajo që ju përmendët pak më përpara, ajo kurba, osmoza e rritjes së fëmijës në mënyrë normale dhe në mënyrë natyrale nën kontrollin e njerëzve që, sepse pse thashën që është familja dhe shkolla janë fabrika, ato janë që e kalitin, që i krijojnë personalitetin, i krijojnë kulturën, ndjenjën e vetbesimit, të krenarisë së ligjshme, të cilat janë të domosdoshme për adoleshentët. Sepse unë mendoj që lënia
në mënyrë lineare, në mënyrë spontane, ideja e zboglimit dhe dobësimit të prindërimit, dhe të parimeve të prindërimit, të kohës të prindërimit, këto janë pasoja. Shikoni, prindrit kam përshtypjen janë mëkatarët e parë në problemet që po ndodhin sot me adoleshentët, dhe ata të mos afshejnë kokën si struci, dhe të mos luajnë ping-pong me shkollën, duke thënë që po shkolla çfarë bën, po shkolla pse shkolla etj etj. Jo, më jo. I pari institucioni sigurisë morale, i pari institucioni formimit të personalitetit të fëmijëve tanë është familja. Dy arkitektet e mëdhenj të kësaj janë prindrit, babai dhe mamaja. Mbi ta nuk ka. Duhet ta dini që për fëmijët në shkollë në rastin më të keq, dhe shkon kërkon llogari, dhe pastaj ose heq fëmijë nga ajo shkollë dhe gjen zgjidhje. Nëse realisht gjen zgjidhje, i takon prindrit që gjejnë zgjidhje. Patjetër, e para njerë që mos harroni që në moshën fëminore, sidomos deri në para adoleshencë, prindrit janë në rolin e perëndis. Shikojni, ktheuni mbrapsht për me fëmijët tanë. Derisa hynë në para adoleshencë, babai dhe mamaja janë prindrit. E ka thënë babaja, ka thënë mamaja. Po kështu dhe mësuesët në shkollë janë këtë rol. Po sa po hynë në para adoleshencë, që fillojnë të rriten probleme, raporti ndryshon. Dhe ju e dini që adoleshentët konfliktin më të madh e kanë me prindrit në familje dhe me mësuesit në shkollë. Dhe me dy institucionet disiplinës, me familjen dhe shkollën. Pa diskutim. Atëherë duhet një art i madh i prindërimit, duhet një art i madh i edukimit në shkollë. Kam përshtypjen që ne kemi një prapambetje relative të metodave të formimit, të edukimit dhe të komunikimit me adoleshentët edhe në familje, edhe në shkollë. Ka një lloj arkaizmi, ka një lloj, të themi, një lloj profecie të gabuar me këto mekanizmat e vjetra të edukimit, të cilat nuk pinuj sot. A e kuptoni pse kemi kontradikta me adoleshentët në formimin e tyre? Nuk është faji adoleshentëve. Adoleshentët e kam thënë gjithmonë këta janë, me materie tjetër, këta janë ata që duhet të ndryshojmë jemi ne. Shikoni çfarë thon psikologët. Kur fëmia hyn në periudhën e adoleshencës, prindi duhet bën prind për së dyti. Prind për së dyti. Çdo të thotë. Do të thotë që mënyra se si ke prindëruar kur ai ishte fëmijë, ka qenë në mënyrë lineare dhe ai të ka besuar. Por tani që ai rritet dhe hyn në periudhën e adoleshencës, ti duhet bëhesh prind për së dyti. Pra ata që duhet të ndryshojnë janë prindrit në familje dhe mësuesët në shkollë. Ne ekuacionin e kapim keq. Dhe po të vini re, gjithmonë të themi këta fëmijët e sotshëm, se këta fëmijët e sotshëm ashtu. Po këta fëmijët e sotshëm ata janë, këta sotshmit janë. Po që ti bëjmë njerëz, që ti bëjmë qenie humane dhe që të mos i kthehen në bisha me gjak të ftohtë, që i marrin njëri tjetrit apo që vetë vriten, që i marrin jetën vetes, ne duhet të ndryshojmë pikërisht këto dy institucione dhe këto dy figura omnipotente shumë të rëndësishme, të cilat duhet ndryshojnë mekanizmat e komunikimit, mekanizmat e ndikimit emocional, shpirtëror në raport me fëmijët e tyre. Ndryshe pastaj nuk e di, nuk ka ndonjë deus ex machina, nuk e di nga e presim shpëtimin, nuk mendoj që do vi nga qielli shpëtimi për të mbrojtur adoleshentët nga rreziqet që u vijnë nga vetja, apo nga ato që u vijnë nga rrethanat e jashtme, nga ngacmimet dhe bullizimet e shokëve dhe të shoqeve të tyre në klasë, në shkollë. Mëse Tushe, po ne si ja bënim? Se dhe ne na thonin je i gjatë, je i shkurtër, ti s'di, ti shumë në mbaj mend shumë mirë, lozja futboll me çunat, mlini në port, po se kisha problem, lumturohesh aty, mbaroja, shkonim lart, laheshim, pastroheshim, se e brez tjetër. Rrinim pa gjumë ne se na thanë që ti s'di të lush me top. Po ne si ja bënim? Çfarë po ndodh tani? Se o po e frym ne këtë bullizimin, ose kjo është si smundje në të gjithë botën, që s'po i dalim dot për Zot që ta kanalizojmë dhe ta minimizojmë. Ose këta fëmijët tanë janë më të dobët. Se s'po e kuptoj, ose kjo shoqëria jonë ka këto luhatjet ekstreme, nuk ka të mesme. Eksakt. Shikoni, e para gjë është ajo shoqëri në përgjithësi ishte shoqëri barazitariste. Dhe ajo limfa barazitariste qarkullonte në të gjitha marrëdhëniet sociale, dhe në marrëdhëniet shoqërore. Se tani drejt e mori kur kemi qenë adoleshentë gjithë hani bukë sheqer e vaj. Edhe nga i palë pandalona kishim dhe rrotulloheshim aty në lagje, los me topik në shkollë, merë çantën, bukë me domate, bukë. Pra në një farë mënyrë ky barazitarizmi krijonte ca raporte të tjera midis nesh në shoqërinë tonë. Tash çfarë themun? Të themun që ftojnë e hani me gaç me njëri tjetrin, si themi ne vlonjatët, njoftua, kafshotit, kafshojun, kafshërej. Po këto raporte që mund të duken kështu fizike, të shëmtuara, ruanin edhe këtë ndjenjën e një lloj humanitetit, të një lloj solidariteti vulgar, ashtu siç ishte, barazitarist e para. E dyta, nuk kishte këto sisteme rivaliteti dhe këto sisteme krahasimi. Më lejoni ta theksoj, shoqërisë shqiptare
ka një arsye tjetër madhore sipas gjykimit tim. Po ndos një dobësim i shtresës së mesme të shoqërisë dhe ka një tendencë polariteti, nga njëra anë po shtohen të pasurit, ata që herë pas here në gjuhë jo aq të mirë, ne i quajmë oligark, se jo të gjithë të pasurit janë oligark. Shumë të pasurit, po. Menjëherë, shumë të pasurit. Shumë të pasurit dhe një pjesë tjetër që janë shumë të varfër. Dhe kjo diskordancë e kësaj krijon probleme tek të rinj. Imagjinoni, shkon një fëmijë që ka celularin e markës së fundit, që ka veshjet të modës së fundit. Aty shkon pranë tij edhe një vajzë që vjen nga fshati që vjen me fugon në shkollë dhe që ka vetëm 2 palë rroba, por që se i ka dhe ato të blera të gabi. Të gjitha këto diskordanca krijojnë probleme. Megjithatë, shikoni, ne nuk e ndryshojmë dot shoqërinë, shoqëria kjo është. Dhe raportet midis njerëzve këto janë, dhe raportet pasurore këto do jenë. Ne kemi në dorë të ndikojmë pozitivisht në krijimin e personalitetit të fëmijëve tanë. Pra ti mësojmë fëmijët tanë që nuk është gjithçka pasuria, nuk është gjithçka dukja, nuk është gjithçka pamja. Ajo që është thelbësore, jo gjithmonë duket. Sepse sikurse e dini, ne kemi fëmijë të familjeve të pasura që po vuajnë, adoleshentë që po vuajnë nga sëmundje jashtëzakonisht të rënda dhe kronike, siç janë varësia nga droga, varësia nga seksi, nga abuzimi seksual, etj. Ashtu siç kemi dhe tek të varfrit problemet që kanë të bëjnë me situatën e tyre ekonomike dhe financiare. Kështu që unë gjykoj që po ta fusim të frym që jo çdo gjë duhet jemi në konkurrencë, në rivalitet. Jo për çdo gjë duhet jemi barabartë, të gjithë të barabartë. Ajo që është kryesore është që të mësojmë fëmijët tanë që në këtë betejë për të bërë dikushit nuk ka të bëjë as pasuria as pamja jashtë. Po ka të bëjë puna dhe lufta që duhet bëjnë fëmijët tanë për të bërë dikushit. Dhe koha ka treguar që shumë fëmijë, të cilët nuk kanë qenë në situatë të mirë ekonomike, janë bërë njerëz me vlera. Mjafton t'u them, një me qindra raste shok të mi që kanë mundësuar me mua apo me të tjerë që kanë ardhur nga fshatrat dhe kanë qenë të varfër, me i palë kpucë. Bile kpucët i vishnin kur vinin në qytet, dhe sot janë bërë personalitete të shquara këtu në Tiranë, edhe matan Tiranës dhe matan Shqipërisë. Po, dhe kanë jetuar të vuajtur, kanë qenë të privuar, por nuk kanë qenë të bullizuar. Sepse nuk ekzistonte kjo gjëja. Ishin të varfër dhe ne i shikonim me atë syrin më shumë të mëshirës që këta, ndryshe nga ne, janë më të varfër se sa ne, vishen më keq, etj. Kështu që ne duhet të kuptojmë kohën dhe në përputhje me të edhe të reflektojmë se si duhet të sillemi. Me adoleshentët për t'i shmangur, po e them dhe njërë nga 2 rreziqe. Rreziqet që u vinë nga brenda dhe duhet kuptuar që ka të bëj me mishin dhe shpirtin e adoleshentëve, dhe me rreziqet që u vinë nga jashtë që kanë bëjë me dobësinë e institucioneve të formimit dhe të edukimit të tyre. Ju personalisht, a jeni për forcimin e rolit të psikologut? Nuk po flas për atë që është zyrtar dhe që shkolla ka detyrim, se kjo është e bërë tashmë me ligj, por është se ofrojnë. Dhe ne duhet të kërkojmë llogari edhe publikisht, që kush është roli, sa kanë trajtuar, sa të krahasojmë me statistika, ta fëmijët që po tentojnë ose të rinj që po tentojnë vetvrasjen, a janë trajtuar apo s'janë trajtuar te psikologu? Po unë po flas për këtë pjesën tjetër. A duhet të ketë komplekse një prind i cili shikon qoftë edhe një lloj çorientimi emocional tek fëmia që ta trajtoj dhe mos ta quajmë si fundin e botës, vajtjen tek terapisti, tek psikologu? Ka ardhur koha për që pak më mendje hapur në këtë aspekt? Shiko, unë jam dakord plotësisht me ju. Shoqëria shqiptare, sidomos në këto zonat të themi periferike, në zonat ku ndikimet kulturore janë më të dobta, akoma ka një lloj paragjykimi për këto profesionet që Michel Foucault quhen profesionet psik, ku është psikologu, sociologu, punojësi social, psikoterapisti dhe plot figura të tjera që unë i kam quajtur si profesionet të lëkurës njerëzore. I kam quajtur profesionet të lëkurës njerëzore sepse kanë të bëjnë me kontaktin e drejt për drejt me njeriu. Në mënyrë të drejt për drejt, mjeku, mësuesi, psikologu, janë njerëz që kanë ndikim të drejt për drejt mbi fëmijët dhe mbi adoleshentët tanë. Pra e para njëra është që të shmangim stigmën akoma paragjykuese për profesione të tilla. Më lejoni ta theksoj, në të tërë botën, sot, mbi vlerësimi i rolit të psikologut, të sociologut, punojësit social dhe i këtyre të tjerëve figurave që përmenda pak më sipër, është në qendër të vëmendjes, sepse ndërsa nga pikpamja materiale gjithë më shumë shoqëria po përmirësohet dhe individët po përmirësohen, kanë lindur probleme shumë të mëdha që kanë të bëjnë me vakumet shpirtërore, domethënë zbratësia që vjen nga brenda shpirtit, mendjes, zemrës së njeriu të tyre,
Dhe ky fenomen nuk mbushen me para. Vakumet që krijohen tek fëmijët nuk mbushen as me celularin e markës, as me veshjet e tyre, po mbushen nëpërmjet ndikimit psikoterapik. Kështu që në këtë kontekst unë mendoj që roli i këtyre figurave në shkollë është jashtëzakonisht. Bile ne duhet ta shikojmë. Ka një tentativë, është bërë një tentativë, Ministria e Arsimit e ka ulur këtë raportin midis nxënësve dhe psikologut, se dikur ka qenë deri në 1200 nxënës me një psikolog. Pa mirë, nuk është e mundur, se tani edhe këto psikologët po i bëjnë kokë turku. Po ka mundësi një psikolog me 900 nxënës të bëjë diagnostikime të personalizuara të problemeve psikologjike që ka një nxënës dhe të bëjë dhe planin e ndërhyrjeve për secilin nxënës, e pa mundur. Tere do të thotë që jo të gjithë nxënësit, natyrisht jo të gjithë nxënësit kanë probleme psikologjike dhe jo të gjithë kanë nevojë për intervenime të psikologut, por në rastet kur kemi ngjarje të tilla probleme që shfaqen nuanca të para të një lloj destabilizimit, një çekuilibrimi, të një çarje të personalitetit fëmijës, duhet rregulluar regulacioni, s'pari prindrit. Mua më vjen jashtëzakonisht keq, por si ka mundësi një prind nuk kupton fëmijën adoleshent që ka probleme, që nuk ka oreks, që janë pa shkak, nuk ka gjumë, s'do të vej në shkollë. Po çfarë shenja më tepër kërkon një prind të kuptojë që ky ekzistencialisht nuk është në formë dhe duhet shpall alarmin, së pari të merret me fëmijën e tij dhe së dyti të lidhet me mësuesin, me shkollën, në mënyrë që ta rregullojnë këtë ekuacion të zbalancuar, me ndikimin reciprok të tij në familje dhe të mësuesit në shkollë. Pra, e dyta, si ka mundësi që një mësues në klasë, edhe një herë po e theksoj, neutral, krejtësisht neutral, cinik në një farë mënyrë, nuk e vret mendjen hiç dhe nuk e ndjen që një fëmijë aty në bank, një adoleshent në bank, duket që nuk është mirë, duket që shfaq shenja që s'është mirë. Dhe ai mësuesi bën autodafete nesër kur ndodh një ngjarje që ai vetvritet apo humbet jetën apo bën krim, thotë që po jo, por ne nuk e parashikuam se ndodhi kështu se ashtu se kështu. Po kjo është aftësia. Prandaj janë profesione të tilla që duhet të dinë të së pari të parandalojnë, sepse pjesa e pasi ndodh ngjarja kjo s'ka hiç vlerë për të marrë me të. Prandaj them që duhet një vëmendje shumë e madhe. Unë mendoj dhe po ju them që në të ardhmen ne do kemi probleme më të mëdha, mbase më të paparashikueshme se sa sot. Kurba e problemeve psikologjike të fëmijëve tanë do vi duke u zgjeruar nëse institucionet tona të garancisë dhe të ndikimit do vazhdojnë të jenë në këtë mënyrë siç janë sot. Janë ulëritse shifrat, i kemi ne ato? Se thoshë sot adoleshentëve që kryejnë akte ose tentojnë të kryejnë aktet të vetvrasjes? Po, është e vërtet, të dyja gjërat ne i kemi. Së pari njerë, mua më vjen shumë keq, duhet të theksoj të parën që kemi një prirje të uljes së moshës së kriminalitetit në shoqërinë shqiptare. Është alarmante. Kohët e fundit kemi pasur vrasje midis adoleshentëve, marrje jetësh të njëri tjetrit, krime të natyrave të ndryshme dhe mosha e fillimit të aktivitetit kriminal po vjen duke ulur dhe ky është një shqetësim i madh social për të gjithë shoqërinë, për shtetin, për median, për shoqërinë dhe për shkollën. Sepse fakti që fëmijë që në moshë të re bën kriminal, pra në vend që në shkollë dhe në familje të rritim atë qytetarin human, ne po rritim njerëz që disa prej tyre po bëhen bisha me gjak të ftohtë që nxjerr thikën dhe i merr jetën shokut. I merr jetën shokut, pse më pe shoqen, pse më pe të dashurën. Dhe dua të theksoj edhe një herë një gjë shumë të rëndësishme tek kjo pse më pe, sepse kam përshtypjen që një nga format thelbësore të bullizimit ka të bëjmë me shikimin për pamjen, për sjelljen e tjerë. Ne kemi nevojë të edukojmë tek fëmijët tanë atë që sociologët e quajnë pavëmendja civile. Domethënë, ti bëjmë njerëzit qytetarë. Të shikoj punën e tij dhe jo të shikoj hundën e tjetrit apo veshjet e asaj. Jo të shikoj rrobat e tjetrit dhe ne kemi nevojë ta kultivojmë të kulturë të pavëmendjes civile, sepse është kusht për të shmangur këto probleme. E para, e dyta, numri vetvrasjeve ka qenë goxha i lartë në shoqërinë shqiptare. Është dhe në vendet tjera, nuk është fenomen tek ne, bile që të jemi vërtet deri në fund, në vendet moderne, shifrat, statistikat nga njerë janë edhe më të larta se sa tek ne, qoftë për vetvrasjen apo qoftë për fenomenet e tjera, po kjo nuk justifikon. Pas kësaj nuk do të thotë për shkak të kësaj. Ne duhet merremi me shkaqjet tona, me mundësitë tona që të shmangim këto dy fenomene që ju përmendët. Krimin minor e para në mënyrë që të edukojmë fëmijët tanë që të bëhen njerëz që janë humane dhe kriminal, para dhe dyta të mësojmë të administrojnë veten adoleshentët, të bëhen zot të vetes dhe të heqin dorë nga ideja se duhet i marrin jetën vetes në mënyrë pa drejt,
për shkaqe të vështirësive që ata ndjejnë në komunikimet interpersonale në shkollë apo në familje apo kudo. Unë të falenderoj për gjitha mesazhet që ke përcjell gjatë ditës së sotme, shumë e rëndësishme për gjitha ata që po na ndjekin, që gjithçka të nisë nga familja. Unë do të veçoj në këtë bisedë së bashku ato gjëra që u thanë shumë, po ato gjëra që janë elementare. Nëse fëmia s'të flen, nëse fëmia s'ushqehet, nëse fëmia s'do të shkojë në shkollë, atëherë këtu kemi një këmban alarmi. Dhe pastaj nga këtu duhet nisi dhe pastaj të shohim ku shkollë ne e kemi çuar, me kë shoqërohet, kush janë elementet negativ dhe ti minimizojmë përpara se shkojnë në akte të tilla, sepse shumë e rëndë të dëgjosh që një 15 vjeçare, me që nisëm me këtë, si pasojë situatës në familje, apo dhe mënyrës se si ajo ka qasjen përballë tjerëve, të tentoj të hidhet nga kati i katërt. Ka qenë fati, zotushe, se në rrethana të tilla mund të ishte edhe fatale. Të shkosh edhe duhet një kurajë e jashtëzakonshme që të marrësh akte të tilla, duhet të kesh një rëndesë të jashtëzakonshme, dhe nuk e di se çfarë mund të thotë truri, hipnotizim, stres. Se 15 vjeçarët ne besojmë që janë ata që kanë ëndra më shumë se ç'duhet. Shkojnë përtej realitetit, punojnë fort dhe kur i shohim që shkojnë në këtë akt, sigurisht është jashtëzakonisht e dhimbshme. Kështu që unë edhe një herë të falenderoj që gjetë kohën ishe me ne sot për të analizuar gjithë të situatë dhe për dhënë disa këshilla që unë besoj janë më të rëndësishme. Edhe unë ju falenderoj dhe ju uroj ditë të mbarë. Punë të mbarë, ndërkohë dua t'ju kujtoj të gjithëve që gjithsa u thash dhe në faqen tonë zyrtare mcn.tv.al